Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse ju dhem qafa, shpatula dhe shpina, ja si ti kuroni këto probleme në kushte shtëpie. Kontraktimi i qafës mund të shoqërohet me dhimbje dhe vështirësi në lëvizjen e saj. Kontraktimi ose siç njihet, ngrirja e qafës është një problem që mund t'i ndodhë kujdo. Na ka ndodhur të gjithve të zgjohemi një ditë të bukur dhe të ndjejmë ndjesi të mpirjes të qafës ose siç quhet në ndryshe në gjuhën popullore, kemi zënë qafën keq. Kontraktimet ose dhimbjet e qafës mund të shoqërohen me vështirësi në lëvizjen e saj dhe me dhimbje të forta gjatë lëvizjes. Në disa raste, njerëzit dëgjojnë edhe kërciti ose zhurma të ndryshme. Kur e lëvizin qafën në një drejtim të caktuar, ajo gjithashtu mund të shojë ndjesinë e dhimbjes dhe kështu të bëhet e padurueshme. Ndaj duhet të tregoni vëmendjen e duhur për këto probleme. Duhet të dini se kontraktimet dhe ngurtësimet e qafës përhapen edhe në zonat e shpatullës ose në krahror, por cilat janë shkaktarët të ndryshëm të kontraktimeve të qafës. Si pas kërkimeve më të fundit të kryer nga specialistët, kontraktimet ose mpirjet e qafës mund të ndodhin si pasojë shumë veprimeve ose shkaqeve të ndryshme. Disa prej këtyre shkaqeve më të zakonshme janë qëndrimi përpara kompjuterit gjatë gjithë ditës, fleksibiliteti i mangët i muskujve, rrëzimet ose lëndime të ndryshme, lëndime të indit muskular ose fjetja në një qëndrim në një pozicion të çuditshëm, fleksibiliteti i mangët muskular. Në shumicën e rasteve mungesa aktivitetit fizik, qëndrimi afatgjatë përpara kompjuterit ose ushtrimet fizike të papërshtatshme përkeqësojnë dhe pengojnë në shërimin e qafës edhe të ndosjen e saj. 15% e rasteve, kontraktimi i qafës dhe dhimbja e saj sinjalizon një problem tjetër mjekësor. Këtu përfshihet ernia diskale, frakturat në pjesën e sipërme të shpinës e si pasojnë ndonjë rrëzimi, osteoartriti ose spondiliatroza. Në raste shumë të ralla, kontraktimi i qafës mund të shkaktohet nga një problem nervor ose blokimi i enëve të gjakut. Po si mund të trajtojmë kontraktimet e qafës në kushte shtëpie? Ju duhet të përdorni kompresa të ftohta dhe të ngrohta. Kompresa ndihmojnë në zbutjen e inflamacionit dhe rritjen e qarkullimit të gjakut në zonën e qafës. Kompresa duhet mbajtur në intervalin 20 minuta. Nëse kompresa me akull ju lehtëson më shumë, atëherë përmbajuni asaj. Kryeni aktivitete fizike. Jo të gjithë e din, por aktiviteti fizik dhe shëndoshja janë efikas në zhbllokimin e qafës. Ju mund të ngriheni dhe të ulni, edhe kështu shpatulla juaj do të lëviz pa problem. Më pas mund të lëvizni kokën nga ana e majtë në të djathtë ose lart poshtë. E rëndësishme është të mos sforcoheni, sepse kështu mund të përkeqësoni dhimbjet që mund të keni në qafën ose në pjesë të tjera të trupit. Gjithashtu medikamentet janë një zgjidhje shumë e mirë, ato të rekomanduara nga mjeku për të lehtësuar problemin tuaj. Ilaçet kundër inflamacionit dhe dhimbjeve mund të ndihmojnë në zhbllokimin e qafës dhe largimin e dhimbjeve. Një tjetër mënyrë se si të trajtoni kontraktimet e përsëritura është të tregoni kujdes me pozicionin që flini gjumë ose qëndroni gjatë kohës që jeni duke punuar në kompjuter. Është shumë e rëndësishme t'i përmbajni kësaj rregullore, nëse doni që qafa juaj të mos ketë probleme dhe shëndeti juaj kurrizor, i shpinës, i shpatullave dhe i qafës të jetë sa më kuptim plot. Në përgjithësi, dhimbja e qafës s'është diçka tjetër për t'u shqetësuar, por është e shoqëruar me simptoma të tjera si dhimbje, dobësi, mpirje në krau ose në këmbë. Në këto raste duhet të kontaktoni me njëherë doktorin. Dhimbja e qafës është ndërshqetësimet kryesore dhe të gjithë freksohen nga shenjat paralajmëruese që ka ajo. Shpina dhe qafa janë të ndjeshme dhe zakonisht marrin një trajtim më serioz. Dhimbjet e mprehta të qafës zakonisht janë alarmi rrem dhe duhet seriozisht t'i kushtoni vëmendje. Vetëm 1% e dhimbjeve të qafës janë kërcënuese dhe serioze. Prej tyre shumica e rasteve janë për shkak të sëmundjeve të rënda ose dëmtimeve të boshtit kurrizor. Për të trajtuar dhimbjet e qafës, ju duhet të keni parasysh këto kritere. Dhimbja ju ka munduar më shumë se 6 javë. Nuk po shkoni duke u lehtësuar, por mund të forcohet dhimbja me kalimin e kohës. Së paku edhe një shenjë tjetër që tregon janë ethet, humbja e peshës, dhimbja e kokës
ose ndjeshje e plogështisë. Nëse i keni këto simptoma të përsëritura dhe të vazhdueshme, duhet të kërkoni me njërë ndihmë mjekësore, pasi vetëm në këtë mënyrë ju do të përmirësoni cilësinë e jetës suaj dhe do i thoni lam të mirë dhimbjeve të qafës. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Dhimbja e shpatullës është dhimbja që formohet nga krehu i humerit, kocka e krahut dhe lambrium glenoi. Bashkimi i shpatullave është shumë i lëvizshëm, duke lejuar liri të madhe të lëvizjes për krahun, shumë më tepër se nyjet e barabarta në hip. Kjo lëvizshmëri është më e madhe dhe do të thotë që shpatulla e përbashkët është më pak i qëndrueshme. Stabiliteti i nyjeve të shpatullës mbështetet gjithashtu në muskujt rrotullues. Katër muskujt janë ato të cilët mbështesin shpatullën, duke futur rreth nyjeve shpatullën që ndihmon në lëvizjen e saj, si dhe sigurimin e stabilitetit. Këta muskuj janë një burim i përbashkët i dhimbjeve. Dhimbja e shpatullës është e zakonshme dhe mund të rezultojë nga një numër kushtesh. E rëndësishme, dhimbja e ndjerë në rajonin e shpatullës nuk do të thotë domosdoshmëri se dhimbja vjen nga shpatulla. Dhimbja mund të shkaktohet nga problemet e qafës ose të referuara nga struktura të brendshme si mushkërit, zemra, madje edhe mëlçia dhe fshikza e tëmthit. Nëse dhimbja është e pranishme ditën e natën dhe ajo është konstante, mund të jetë e pranishme edhe me sëmundje të tjera, veçanërisht ku lidhet me humbjen e peshës, edhe kjo krijon vështirësi në ulje. Një dëmtim ose traumë paraprake mund të jetë një faktor shkaktues për këtë problem. Fillimi i shpejtë i dhimbjes me ethe, me kufizime të ashpra të lëvizjes edhe me sugestioni artritit septik. Dhimbja në të dyja supet, shpesh shoqëruar me dhimbje, mund të jetë edhe për shkak të problemeve të ndryshme. Por si të trajtoni dhimbjet e shpatullave? Trajtimi i varet nga shkaku. Për trajtime specifike në kushtet e mposhtme, së pari duhet të sigurojeni se nga vjen ajo dhimbje, pastaj të filloni të trajtoni atë. Trajtimi i dhimbjeve së shpatullës shpesh përfshin inflamacion deqecues dhe forcimin e muskujve. Këto janë në disa mënyra se si të kujdeseni për veten dhe se si të lehtësoni dhimbjet e shpatullave. Ilaçet antiinflamatore. Ilaçet, të cilat mund të merren me ndihmën e mjekut, ndihmojnë në lehtësimin e dhimbjeve dhe uljen e inflamacionit. Këtu përfshihet aspirina, ibuprofeni dhe shumë ilaçe të tjera. Ulja e inflamacionit është e rëndësishme për dëmtimet, të cilat mund të jenë të rënda, mund të jenë të tendinave dhe kështu shpatulla juaj të dalë jashtë funksionit. Përdorni kompresat e ftohta. Kompresat e ftohta do ju ndihmojnë të ulni ndjesinë e entjeve të shpatullave. Ftohja gjithashtu ndihmon në mpirjen e dhimbjeve të mprehta. Aplikoni një pako akulli deri në 20 minuta dhe më pas e përsërisni disa herë në ditë. Por tregoni kujdes se së pari duhet ta mbështirni atë me një kompresë dhe të mos e vendosni drejt për së drejti në lëkurën tuaj. Përdorni masazhe. Mbështidhni shpatullën me një fashë mjekësore elastike për të ndihmuar në uljen e entjes dhe dhimbjeve. Pas kësaj ndonjë masazh i lehtë nga specialistët do të lehtësojë dhimbjen. Nëse krahu ose dora juaj fillojnë të ndihet më mirë, lirojeni fashën të cilën mund të keni lidhur pjesën që keni dhimbje. Dhimbja e kokës prej qafës ose siç një ndryshe në fushën mjekësore, dhimbja e kokës cervikagjenike është një problem sekondar i dhimbjeve të kokës. Me fjalë të tjera, dhimbja e kokës në këtë rast shkaktohet prej problemeve të vertebrës së qafës. Ajo çfarë është pozitive për të theksuar është fakti që duke zgjidhur problemin me qafën, dhimbja e kokës do të lehtësohet ndjeshëm. Nga kërkime studimore rezulton se dhimbja e kokës me burim shkakun të qafës përmbën 4-22% të dhimbjeve të kokës. Fizioterapistët thonë se shëndeti së bashku me kokën mund të ketë burim strukturash të ndryshme muskulare dhe neurovaskulare të pjesëve të sipërme të qafës, duke përfshirë këtu tre vertebrat e sipërme të qafës, diskun C3 dhe C4, palcën kurrizore dhe muskujt e qafës. Një rregull për këto zakone janë sinjalet e dhimbjeve që përcillen tek bërthama, të cilat mund të arrijnë në trurin e mesëm. Ky inflamacion është transmetuar në tru dhe përkthehet si një dhimbje koke. Burimet më të mundshme të dhimbjes së kokës që vijnë prej qafës janë mosfunksionimi i rregullt i vertebrave të sipërme të qafës.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.